Gjykata e Korçës ka lënë në Burg autorin e dyshuar të vrasjes së 25 vjeçarit Fridman Xhaferaj në 13 qershor të këtij viti. Në seancën për njohjen me masën e sigurisë të vendosur në mungesë nga Gjykata e Korçës, prokuroria paraqiti dinamikën e ngjarjes ku veç Kristi Bixhekut në kërkim është edhe Lulëzim Spahia si bashkëpunëtor në ngjarjen e rëndë. Prokuroria e Korçës, pas paraqitjes së provave që implikojnë dy autorët të ngjarjes në vrasjen e 25 vjeçarit, i kërkoi gjykatës që Bixheku të vazhdojë të qëndrojë izoluar deri në përfundim të hetimeve. Gjykata ka pranuar kërkesën e prokurorisë duke lënë në fuqi masën e sigurisë arrest me burg, ndaj të cilit rëndon akuza e vrasjes me paramendime kryer në bashkëpunim. Fridman Xhaferaj u gjeti pa jetë nga banorët të fshatit Gjanç në rezervuar, i lidhur me litar në gjymtyr dhe me një plagë në kokë të shkaktuar nga goditja me mjet prerës. Policia identifikoi si autor të dyshuar dy shtetasit, Kristi Bixheku dhe Lulzim Spahia, i cili vijon të jetë në kërkim prej 5 muajsh. Si pas prokurorisë, vrasja dyshohet të këndodhur për prishje të pazareve të drogës, mes viktimës dhe autorve, të tre me precedent penal në fushën e narkotikve.